Nderuar miq të Vision Plus, mi mbrëma, mirë se erdhët në 30 minuta emision që si çdo të hënë i kushtohet tërësisht sportit. Do të flasim për ngjarjet sportive në javën që sapo lam pas, pikërisht për Superligën. U zhvillua java e 30 pra e Superligës, ku një humbje e skuadrës së Vllaznisë përballë Tiranës dhe një fitore e Besës i dha shpresën skuadrës Kavajës e Verdezinjve për të shpresuar për qëndruar pra në elitën e më të mirëve për sezonin e ardhshëm. Do të flasim pikërisht edhe për futbollistin e Partizanit Mazreka që sot ka kërkuar falje ndaj klubit të kuq duke u rikthyer pra te skuadra e kryeqytetit. Do të flasim edhe për legionarët, ka pasur mjaft gola në fundjavë nga disa futbollistë shqiptar, por edhe për çështjen Januza, i cili përfundimisht pra i bashkohet skuadrës kombëtare të Belgjikës. Për të diskutuar pra për gjitha këto çështje kam ftuar kolegun tim, gazetarin Leonard Karaj. Mirë se erdhe, Leonard. Mirëmbrëma. Atëherë përpara se të diskutojmë për gjitha këto ngjarje, le të ndjekim kronikën që bën fjalë për javën e 30 të Superligës. Skënderbeu dështoi të shpallej kampioni i Shqipërisë për të katërten herë radhazi që tri javë para mbylljes së Superligës. Korçarët humbën poshtë në Durrës nga Teuta e vendit të katërt me rezultatin 2-1. Përdjemtë e detit shënoi Sam në minutën e 59, ndërsa Jakupi dyfishoi në të 86-ën. Goli i Pejç për Skënderbeu në minutën e 90 shërbeu vetëm si statistik pasi nuk kishte më kohë për përmbysje. Pavarësisht kësaj, uqërit e Dëborës mbeten në krye me 57 pikë, 7 më shumë se Partizani i vendit të dytë dhe Kuksi, që nuk shkoi më shumë se një barazim 1-1 në fushën e tij kundër Laçit. Në këtë mënyrë, verilindorët nuk arritën të përfitonin për të shkurtuar diferencën në renditje. Golat në këtë ndeshje u shënuan nga Izu Çuku për Kuksianët në minutën e 44, ndërsa James barazoi shifrat në të 54-ën minutë. Në ndeshjet e tjera, Tirana mposhti Vllaznin në Qemal Stafa 2-1, ndërsa po në kryeqytet, Partizani fitoi minimalisht me Kastriotin 1-0. Besa shkatroi Lushnjën 3-0 në Kavaj. Që të tre golat për Verdezin u shënuan nga Sefa në të 30-ën minutë, 49-ën dhe 84-ën. Flamurtari i Vlorës fitoi 3-0 në tavolinë me mbylljen e dënuar. Duhet theksuar se ndeshjet e së shtunës u zhvilluan në kushte shumë të vështira, pasi fushat ishin rënduar nga moti me shi. Jemi rikthyer përsëri në studio të Leonard, duket se me këtë fitore Besa dhe humbja e Vllaznisë në Tiranë përballë Bardhebluve, duket se matematika e mban lojë skuadrën Kavajës, të paktën për të shpresuar deri në përfundimin e Superligës kur ka mbetur edhe 3 javë. Sigurisht, duke folur në bazë të pikëve që kanë si Vllaznia nga njëra anë, po edhe Besa nga ana tjetër, të le të besosh domethënë se 3 javët e mbetura do jenë fortunë për Kuqeblut e Dervisha Xhi Osmanovic, ndërkohë që Besa nga ana tjetër, duke pasur luksin se përballë në mesjavë do luaj një ndeshje tashmë të fituar sepse kalendari ka rezervuar Bylisin, kështu që ka mundësi domethënë që për 6 ditët e ardhshme të ketë të provojë të gjitha mënyrat e mundshme në stërvitje për të ndalur Vllaznin. Kjo ndeshja e kësaj të diele, le të themi, duke qenë se ndeshja e javës së 32 do luhen ditën e diel në bazë kalendarit, Besa Vllaznia në një mënyrë apo në një tjetër do vendosin dhe fatin e këtyre skuadrave në rast se Kavajasi do bie një kategori më poshtë apo Vllaznia do komplikojë gjithçka në rrugtimin e vet, domethënë për qëndrimin në superiore. E lehtë nuk do jetë. Ka një kalendar feri në fakt skuadra e Vllaznisë ku nuk lejohen më as tolerime tashmë. Përballet me Flamurtarin, udhton në Kavaj dhe më pas pret Teutën. Kështu që ka le të themi tre ndeshje të vërteta. Të vërteta në sensin jo se ndeshjet e tjera nuk kanë qenë të tilla, por ndeshje të vërteta ku asnjëra nga këto skuadra nuk ka luksin që të lëshoj në 90 minutën që do ketë ndaj Kuqebluve. Sigurisht un personalisht tentoj që të besoj që Vllaznia do t'ia dalin, duke pasur dhe mund edhe faktin domethënë se ndodhet me pikë më mirë se sa Besa. Dhe në një mënyrë apo në një tjetër ka fatin e vetë në dorë, duke qenë se do shkojë të luajë në një përballje direkte me Kavajasit, edhe aty do t'i mjaftoj të paktën të marrë një barazim, çka do t'i lejonte domethënë në një mënyrë apo në një tjetër që të paktën të shpresonte për të shkuar sepse ka. Do të thuhet e njëjta gjë edhe për Besën. Absolutisht po. Shiko, ka një skenar, le të themi domethënë hipotetik që kampionati të mbyllet në fund e kanë fjalën me 47 pikë Tirana, 47 pikë Vllaznia, 47 pikë Besa. Ky do ishte një nga ato skenare domethënë
le të themi që ka pak gjasa që ndodhin, por gjithsesi domethënë matematika ta lejon domethënë që të besosh në tilla raste, atëherë do kishin pastaj do shikonin domethënë akumulimin e pikëve, sa pikë ka marrë do merrte Besa ndaj Tiranës dhe Vllaznisë, sa kishte. Si në tilla raste vetëm. Në rregullore është tillë domethënë që nuk bie kjo pjesa domethënë ndeshjeve direkte. Nuk ka më ndeshje direkte, por mblidhen pikët që kanë fituar këto tre skuadra në ndeshjet që kanë luajtur mes njëra tjetrës. Dhe në tilla raste atëherë pastaj Vllaznia kam përshtypjen domethënë sepse do mund të bie nga kategoria në rastin konkret. Leonardo, është shumë interesant fakti pasi gjithë qarqet mediatike sportive kanë folur kohë më përpara se do të ishte Besa skuadra 4 që do të binte nga kategoria. Ndërkohë, kur ka mbetur edhe 3 javë, fati duket se i ka buzëqeshur Kavajasve, të cilët për hir të së vërtetës nuk kanë pasur aleanca. Je dakord të paktën që ka pasur aleanca në Superligë gjatë këtij sezoni? Shiko, aleanca ka pasur, absolutisht ka pasur aleanca në Superligë. Ose si thuhet me këtë frazën tjetër, tolerimet. Shiko, do ishte shumë naive nga ana ime, po edhe nga gjithë kolegët, domethënë që merren me këtë punë, që të besonin domethënë në një kampionat, nuk pa them ky si vitmi. Historikisht të pak në këto dekadat e fundit ka pas tolerime të këtij, ka pas edhe para viteve 90, po të pak nuk bëheshin në këtë lloj mënyre, bëheshin me urdhër atëherë. Ndërkohë tani ka pasur absolutisht ka pasur aleanca dhe pa dashur domethënë të vë dorën në plak, po edhe Besa është një mënyrë apo në një tjetër, si të thuash, e vrarë nga këto aleanca. Vitën përpara? Jo, edhe këtë sezon. Edhe këtë sezon. Sepse edhe vetë Besa nuk është aq e pafajshme. Unë nuk dua të shkoj shumë larg, po Besa la 2 pikë me Kastrioti në fushën e vet, la 2 pikë me Lushin në fushën e vet, humbi me Teutën në një ndeshje që unë parajsa e pas, do më thënë, Besa nuk tentoj asë të mërë asë barazimin dhe i të utës, tjetër gjë bëri dhe me Tiranën, kështu që në një mënyrë apo në një tjetër do duhet që ti kërkoj edhe fajet edhe tek ajo që ka bëri në që këto ishin 4 skuadra më të dobta, të paktën në këtë moment, 4 skuadrat e fundit, këto janë që meritojnë këtë vend. Mos flasin, të paktën mos flasin për Bylsën. Atëre, okay. 3 skuadrat. Kastrioti dhe Lushnja absolutisht kanë qenë skuadrat më të dobta, e kanë fjalën duke nisur nga sezoni, nga fillimi i sezonit. Pas tyre, sepse në Kastrioti mos harrojmë se në mekanën e janarit bëri 2-3 lëvizje të mira dhe të cilat domethënë t'i jepin mundësi të mendojë se kjo skuadër do dilte nga pozicioni i keq që ishte. Ndërkohë, në fillim të sezonit një skuadër të dobët ka pasur dhe Tirana. Shumë të dobët do thosha. Realisht të dobët. Si shpjegoni këto ngjitjet? Fakti domethënë që Tirana bëri 2-3 lëvizje në ato si të thuash reparte të cilat i kishte problematike mbrojtja. Domethënë portieri, mbrojtja dhe sulmi sollën domethënë ngjitjen e skuadrës së Tiranës. Megjithatë, të ngelemi te tolerimet. Si mund të përkthehet kjo kur vinë të paktën të deleguarit e UEFA-s në prokurorinë shqiptare? Dhe rasti i fundit është që kanë ardhur në fakt të deleguarit e UEFA-s gjatë kësaj jave dhe kanë diskutuar. Si përkthehet kjo ky tolerim? Çka, atëherë un po për batut po them domethënë që deklarata e zotrinë të UEFA-s, por edhe prokurorisë përgjithshme, direkt pas atij takimi që ka ndodhur javën e kaluar, jo më lart, ishte një takim kortezie. Tani sinqerisht, unë kam shumë të vështirë të kuptoj domethënë që mund të ketë kortezi një person kur shkon dhe bën një takim një orë, sa një orë më shumë. Po, ka pasur shumë takime kortezie. Po, tani kjo bë. Ju ishte edhe i mëparshëm. Dhe i mëparshëm më duket. Tani unë e shikoj shumë, e kam domethënë. Realisht jam të shqetësuar, është e shqetësuar UEFA për Superligën shqiptare. Absolutisht se dhe fakti domethënë që UEFA tani po shkon direkt në prokurorinë e përgjithshme dhe jo më në Federatën Shqiptare të Futbollit. Kjo tregon në një farë mënyrë se ajo po pret një qark të shkurtër. Çka po bën, domethënë, nuk po ka më besim se federata, edhe për shumë arsye të ndryshme, se federata nuk ka mundësi reale që të hetojë një ndeshje të futbollit. Federata mund të marrë dënime sportive, por nuk mund të çojë njerëzit në burg. Mund të marrë një dënim sportiv, çka nuk e ka bërë. Mund të them edhe një rast tjetër shumë konkret. E dini ju që e Komisioni Etikës vazhdon të paguhet nga Federata Shqiptare e Futbollit dhe nuk është problemi pagesa atyre, po e them domethënë thjesht për sens. Dhe vendimin e fundit që ata zotrinë kanë dhënë, ata 5 zotrinë që janë aty, ka qenë i datës 21 shkurt 2013. Do të thonë, më shumë se një vit më përpara, ata kanë dhënë një vendim. Ndërkohë që janë mbledhur me qindra herë deri tani dhe si është mundur që s'kan dhënë asnjë vendim. Megjithatë, Leonardo, ju jeni një gazetar i vjetër. Çfarë keni zbuluar nga ky takim i prokurorisë me të deleguarit e UEFA-s, pasi dihet që nuk ka takime kortezie të paktën. Shiko, takimi kortezie nuk ka pasur, UEFA zyrtarisht ka kërkuar, domethënë që të di se çfarë infrastrukture ka prokuroria e Shqipërisë për të hetuar ndeshjet. Jo zyrtarisht, që nuk e thanë as nga UEFA, po as nga prokuroria e Shqipërisë,
të dy delegoret e UEFA-s kanë dhënë edhe indicie për ndeshje të caktuara të kampionatit shqiptar, të cilat mund dyshohen se mund të jenë trukuar. Gjithmonë këto dalin në bazë të Sport Radarit, domethënë të asaj, domethënë që nxjerrin monitorin të gjithë Gjithë është hedhur poshtë Sport Radarit. Shiko, edhe UEFA në vetvete nuk është se është shumë interesuar që të dalin, sepse në fund fundit dhe UEFA është një organizatë politiko-sportive dhe është gjithmonë interesuar që të ketë sa më pak trukim ose të paktën të dalin mediatikisht sa më pak trukime. Por Shqipëria shqiptare është interesuar kujtoj të paktën këmbët e pastra. Shiko, dikuri, nisma okay, e madhe. A këtu ky ha debat, kjo pyetje, sepse në rast se do ishte interesuar sipas mehe, Prokuroria shqiptare mbas ligjit shqiptar ka mundësi domethënë që të nisi një hetim edhe para edhe kryesisht. Mjafton domethënë që një gazetë Panorama Sport ka bërë me qindra intervista, ka dhënë me qindra lajme, me qindra fakte mbi trukimet të mundshme të ndeshjeve. Ka dalë në faqet parë futbollisti Byris dhe ka thënë që ja si më trukuam ndeshjen. Tani unë nuk e kurrë të kuptoj ose ne gënjejm si media, edhe atëherë prokuroria do të na hetojë neve. Ose realisht atë është prokurori. Përgjigjesh edhe medias do flasim edhe për deklaratën e Mazrekës. Absolutisht po, edhe për këtë sepse është shumë interesante edhe kjo pjesë. Le të kalojmë jo vetëm për mbijetesën, të flasim edhe për Europën. Kuksi ka barazuar me Laçin, ndërkohë që ka fituar Partizani, në një farë mënyrë i ka dhënë atë shtysën e fundit drejt largimit nga Superliga e Kastriotit, i ka kthyer Reston, po të bëjmë shaka për ato 4 vite më përpara. Mirë, po interesant është fakti edhe për lufta për Europën. Shiko, gjithçka po bëhet për vendin e katërt. Duke marrë të mirë qenë faktin, domethënë që Kuksi dhe Partizani, duke pasur 5 pikë më shumë avantazh, e kanë thuajse të siguruar pjesëmarrjen, them thuajse të siguruar, sepse matematika ju lejon edhe të uzët dhe Laçit të pretendojnë. Për më tepër, ka një Laçi Partizani në javët në vim, çka presupozon domethënë se aty do vendoset në një mënyrë apo në një tjetër, edhe fati se cila nga këto dyja skuadra do shkojnë në Kupat e Europës. Gjithsesi, të gjitha këto, si Laçi dhe Teuta, në një mënyrë apo në një tjetër, bëjnë tifo që Kuksi të fitojë Kupën e Shqipërisë ndaj Flamurtarit, me qëllim që të futet në lojë dhe vendi katërt, i cili si lejon si skuadra nga Kupa me që të shon në Kupat e Europës. Si e shikoni këto humbje të një pasnjëshme të skuadrës Skënderbeut? Përsëritet fenomeni Dinamo i pak viteve më parë? Nuk është tamam fenomeni Dinamo, sepse fenomeni Dinamo ka qenë historik për nga mënyra se si u bë, i turpshëm, por nuk është se Skënderbeu nuk po bën më pak ose më shumë. Gjithsesi, është skuadra më e mirë e kampionatit shqiptar, këtë nuk e them unë, po e tregojnë rezultatet. Në disa raste fakti domethënë që kjo është një skuadër e mirë kolauduar, me një organik shumë të mirë, një skuadër e cila dhe po t'japin 50 ose 60% të vetë kapacitetit që ka të mund, atësh ne të gjithë ne gazetarë na le të dyshojmë domethënë kur ajo rrifet nga një skuadër më e dobët se ajo, siç ka ndodhur në mjaft raste, për ndeshje të cilat neve nuk kemi ndalur domethënë për t'i ekspozuar dhe për t'i treguar domethënë se ku kanë qenë problematika. Mirë, folëm për Superligën, tani do të flasim edhe për lojtarin e Partizanit. Skuadra e kryeqytetit ka rikthyer zyrtarisht mentor Mazrekën, i cili ka dhënë edhe një deklaratë për median për problematikën që ka pasur një anë përpara me skuadrën e Partizanit. Le të ndjekim deklaratën e tij. Dua të kërkoj falje pikëspori trenerit, pastaj edhe stafit mjekësor për gjitha ato që ka ndodhur. Ti kërkoj falje për sjelljet jo të mira që i kam bërë këto kohët e fundit. Nuk e di si rrosh në sy të gazetave dhe të medjave. Sa herë shikoj gazetën ato Mazrekaj. Nuk e di. Nga njëherë jam në shtëpi një javë s'dal fare kur e lexoj Mazrekaj jetë notë. Kam bërë një kontratë dhe jam pjesë e Partizanit, nuk mendoj për ndonjë skuadër tjetër. Tani Mazrekaj ka filluar të atakoj mediat pasi u rikthye te skuadra e Partizanit. Nuk është problemi i Mazrekaj, është problemi i klubit Partizani. Klubi Partizani në një mënyrë apo në një tjetër është klubi, një nga klubet elitë në futbollin shqiptar. Të gjithë e kanë dashur rikthimin e këtij klubi në superiore edhe për faktin se ka një mbështetje shumë të madhe të gjithanshme në Shqipëri. Por
Klubi Partizani ose të paktën ata që e drejtojnë klubin e Partizanit nuk kanë ditur të gjejnë një approach, një lidhje të mirë mes tyre edhe tifozëve që ata kanë, jo mes medjave. Media nuk bën asgjë tjetër veçse bën punën e vet duke reklamuar ato që kanë ndodhur te Partizani. Dhe në rast se neve të themi të vërtetën, në rast se media ka thonë gjithmonë që trajneri i Partizanit nuk ka treguar që ka apo nuk ka licencë. Dhe asnjëherë nuk ka ndalë, domethënë që ta mohojnë apo ta mohojnë kuptimin ose ta nxjerrin në media dhe të thonë urdhëror, ja kjo është licenca e trajnerit tonë dhe ju keni gabim, e keni gabim. Nuk e kanë bërë këtë. Media ka shkruar ose më mirë Panorama Sport ka shkruar shumë kohë më përpara për ngërçin që ishte midis Mazarekut dhe trajnerit Partizanit. Çka fakti të cili në mënyrë koherente, në mënyrë të vazhdueshme është mohuar nga ana e... Ndërkohë dhe sjellja e Mazrekës ka dalë pikërisht nga klubi kuq, nga drejtuesi. Absolutisht po, dhe Mazreka në mënyrë apo në një tjetër nuk ka bërë asnjë gjë tjetër, por ka treguar që nuk ka lidhje me profesionistin, nuk është një lojtar realisht profesionist, sepse një lojtar profesionist nuk i bën ato që bërin përpara, jo këto që bëri sot. Ma fakti domethënë që doli dhe kërkoi falje, nuk është ndonjë çudi e madhe, në mënyrë apo në një tjetër, gjithkusht mund të gabojë, realisht. Po ato që bërin më përpara nuk ishin të një lojtar realisht amator. Për më tepër, ajo që mua më çudit më tepër është fakti domethënë që si Mazreka në rastin kokë, por edhe trajneri Sampaio e klubi më vonë, gjatë kësaj dite, gjithmonë kanë atakuar mediat. Ndërkohë që ne nuk kemi bërë asnjë gjë më tepër se sa kemi vetë detyrën dhe kemi shpalosur ato që ka në një mënyrë apo në një tjetër kanë bërë ata. Çfarë do ndodhte ardhi nëse neve do bojkotonin të gjithë Partizanin për një javë rresht? Do vinin na lusnin. Absolutisht. Absolutisht. Që do të jepnin. Ndërkohë e mbyllëm dhe me çështjen e Mazreka, le të ndjekim një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Mirë, jemi kthyer përsëri në studio, do të flasim tani për futbollistët dhe ish futbollistët e kombëtare shqiptare, të cilët kanë gjetur rrjetën në fundjavë, kanë shënuar disa lojtarë si Gashi, Berisha, Sadiku apo Salihi. Le të ndjekim kronikën. Për herë të parë një shqiptar kryeson listën e golshënuesve në kampionatet europiane të futbollit. Lojtari i kombëtares shqiptare Shkëlzen Gashi mori kryesimin e golshënuesve në Zvicër me një gol më shumë, teksa gjeti përsëri rrjetën edhe në javën e 31 të kampionatit. 25 vjeçari shënoi edhe në takimin më të rëndësishëm në sfidën mes dy skuadrave në luftën për titullin kampion të këtij sezoni, Basel dhe Grasshoppers, e përfunduar në barazim 1-1. Në Saint Jacob Park ishin në fakt miqtë e Grasshoppers që shënuan të parët me futbollistin shqiptar në minutën e 36. Gashi kishte mundësinë e dyfishimit të shifrave përpara se Stoker të barazonte për Basel 1 minutë nga fundi i pjesës parë. Me këtë barazim Basel mbajti vendin e parë në kuotën e 60 pikëve, 4 më shumë se ndjekësit më të afërt të Grasshoppers. Për Shkëlzen Gashin, ky ishte goli 13 për këtë sezon me fanellën e ekipit nga Zyriu, një më shumë se shoku i skuadrës braziliani Caio. Në këtë takim luajti për gjatë 90 minutave dhe futbollisti tjetër i kombëtares Almira Brashi. Ndërkohë dhe njeriu i momentit në Australi i cili po kërkohet me ngul nga tekniku kombëtares Gianni De Biasi, Besart Berisha, ka shënuar një gol me peshë duke dhënë kualifikimin për finale skuadrës së tij Brisbane Roar 1-0 ndaj Melbourne Victory. Berisha shënoi në minutën e 58 golin e vetëm, por ajo që e bën të veçantë këtë ditë është se futbollisti shqiptar i shënoi skuadrës së tij të ardhshme që nga sezoni i ri. Për Berishën ky ishte goli 12 sezonal dhe i 47 në 75 takime me fanellën e Brisbane Roar. Në finale Brisbane do të luajë kundër Western Sydney Wanderers, ndërsa Berisha ka shansin të fitojë titullin e tretë rresht përpara se të fillojë një aventurë të re në topën e kangurëve. Jahmir Hyka fitoi tash të quajturin derbin e shqiptarëve në Zvicër kundër Armando Sadikut, pavarësisht se ishte ky i fundit që gjeti rrjetën në sfidën Zürich-Luzern, të vlefshme për javën e 31 të kampionatit. Në stadiumin Leci Grund, miqtë fituan 2-1 duke u ngjitur në vend të tretë në renditjen e përgjithshme me 48 pikë, 6 më shumë se Zyriu i vendit 6. U duk një ndeshje lehtë për të zotët e shtëpisë, të cilët zbllokuan rezultatin që në minutën e 12 me Armando Sadikun. Për sulmuesin shqiptar, ky ishte goli i dytë në kampionat që kur erdhi te Zyriu në merkaton e janarit nga Lugano. Provendasi nuk arritën të administrojnë avantazhin duke psuar në pjesën e dytë të takimit dy gola. Fillimisht Vis barazoi shifrat në minutën e 52, ndërsa në minutën e 68 Winter pasi krosimit të Jahmir Hykës nga Emajta shënoi golin e fitores. Ndërkohë vazhdon performanca e mirë e Hamdi Salihit në kampionatin izraelit, duke gjetur përsëri rrjetën. Në takimin e vlefshëm për zonën play-out, Hapoel Akre, Hapoel Haifa, Salihi ishte shënuesi i golit vetëm për vendasit në minutën e 39 të takimit. Shkodrani u shfaq gjatë gjithë kohës i rrezikshëm përpara portës kundërshtare, por pa arritur të konkludonte si duhet. Për sulmuesin e kombëtares shqiptare, ky ishte goli i katërt me fanellën e Hapoel Akre. Mirë, kemi parë gjitha golat e futbollistëve dhe ish futbollistëve të kombëtarëve shqiptare. Një pyetje e shpejt Gashi. Është gjë e bukur të dëgjosh një shqiptar i cili është golshënues në një nga kampionatet evropiane.
Është një futbolist shumë interesant. Realisht edhe për faktin se ai nuk luan si sulmues tipik, të vjen mirë domethënë që në një kampionat si kundër Superliga Zviceriane bën ndeshje shumë të mira, madje pati edhe një problematik domethënë të cilë. Në fakt, këtë desha të pyesja, ka pas një problematik mes Gashit dhe trajnerit kombëtares De Biazi, të paktën për miqësorën me Maltën. Ai nuk e ka pritur mirë, unë i kam bërë dy intervista në kohët e fundit, një e djeshme, një prononcim i kam marrë dje, edhe më përpara nuk e ka pritur mirë fakti që është lënë jashtë. Ndoshta edhe për miqësorë duhet mërzitemi? Nuk e di. Pasi miqësoria është një ndeshje ku provohen shumë lojtarë. Po, unë në këtë pjesë ndoshta nuk dua fare ta paraqyjoj debatin. Mi po tani kemi edhe kërcënimin e Kosovës. E po, duke pasur këtë, atëherë është neve instinktivisht domethënë paraqyjohemi për këtë pjesë. Dhe dje kur e kam pyetur, i kam bërë dy pyetje për sa i përket domethënë kombëtares, ai ka refuzuar që të përgjigjet. E ka lënë në koment të dyja dhe kjo më la një shije të keqe në mënyrë apo në një tjetër, por nuk do ta sikur ta egzagjerojmë, se ndoshta kjo është edhe një lloj strategjie nga ana e tyre, domethënë për të qenë në gjendje të vëmendjes. De Biazi preferon Berishën në Port dhe Ramën si fantazist. Ndërkohë ka rënë dashuri edhe me një tjetër Berish. Berishën e Australisë. Çfarë fundoft me Besar Berishën? Atë është nga zori, le të themi kështu. Nga zori për kë? Nga zori për faktin domethënë se po shikon, po vren që ka problematik në sulm. Por Besa Berisha ka thënë gjithmonë, deri tani të pakën ka refuzuar për faktin e thjeshtë, domethënë se midis Shqipërisë dhe Australisë janë jo pak po 27 orë udhtim. Dhe ai nuk e shikon domethënë të arsyeshme që të 27 orë udhtim gati ishin edhe në SBA apo në Kin për Amdi Salim, por nuk nguronte të vinte ose ja, të merrte. Nuk është tamam, 27 orë sepse nga pak a shumë. Po 27 orë shumë. Gjithsesi, nuk duhet paraqitur edhe zgjedhja që ka bërë Berisha deri tani. Në një telefonat të fundit dhe ose në pak një informacion të fundit që gazeta ka pasur, De Biazi ka telefonuar dhe është lënë dakord domethënë që në fund të këtij të sezonit që mbaron pas pak ditësh, domethënë që të vendoset në rast se Berisha do ketë mundësi domethënë që të paktën të përfshihet në këto kualifikime shumë të rëndësishme, duke parë se Çani, Edgar Çani në Itali nuk po bën një sezon shumë të mirë dhe me shumë gjasa nuk do jetë pjesë e kombëtarit. Por na ka dalë Shkëlzen Gashi, një sulmues shumë i mirë. Shikoj, mos e ngatrojmë, Gashi është një lojtar që luan më tepër në krah dhe tek Grasshoppers i luan në krah, nuk është sulmues pyk, nuk është sulmues. Absolutisht, absolutisht. Dhe ne nuk e kemi një të tillë. Shikoj, e shikoj si golshënuesin në këto momente të kampionatit Zviceran. 13 gola. Mirë, mbyllëm dhe me legionarët, por do të flasim edhe për një çështje që ka lënë shumë gjurmë të paktën javën që kaloi. Januzaj zgjodhi përfundimisht vendin ku ka lindur, Belgjikën. Le të ndjekim një kronikë dhe rikthehemi në studio. Adnan Januzaj bën zyrtarisht vendimin e tij për të luetur me kombëtaren belge të futbollit. 19-vjeçari Manchester United ishte prej kohësh në qendër të vëmendjes, pasi për të interesoheshin shumë kombëtare që nga ajo kosovare, shqiptare, angleze, belge, turke dhe deri tek serbe dhe kroate. Siç raportojnë mediat e huaja sportive, Januzaj ka kontaktuar trajnerin e kombëtares belge Mark Wilmots, ku i ka bërë të ditur se është i gatshëm të luftojë për një vend në këtë ekip, që është pjesë e finaleve të botërorit, të cilat do të zhvillohen këtë verë në Brazil. Lajmi është bërë publik nga vetrajneri belgjikës Mark Wilmots, raportojnë mediat prestigjioze si BBC, Daily Mail apo Eurosport. Për Januzaj i lindur në Bruxelles, Belgjikës, pati një interesin fort nga ne tekniku De Biazi, por si që deklaroj vet italiani, 19-vjeçari dhe babaj menageri futbolistit, nuk ju përgjigjën kur mesajëve të ti. Januzaj u largua që në moshën 16-vjeçare nga Anderlecht tek Manchester United, ku pas disa viteve tek ekipi të rinjve, arriti të nënshkronte me profesionistët një kontrat 5-vjeçare. Gjatë ti sezonin në 24 ndeshje të Premier Ligës, a i ka shënuar 4 gola që nga deputimi me djajt në gusht të vitit kaluar në Community Shields, ndërsa shikohet nga shumë specialistë futbollit botëror si një lojtar me të ardhme. Nuk e di pse kam pasur një përshtypje që Adnan Januzaj nuk do të vinte kur të mbronte ngjyrat e Shqipërisë, kombëtare shqiptare. Gjithsesi, sa bëri Federata, Shteti Shqiptar, të gjithë për të marrë pikërisht Adnan Januzaj në kombëtare shqiptare? Mendoj se ka bërë mjaftueshëm. Ka bërë mjaftueshëm, më shumë se gjithë pjesës mediatike edhe asaj që ka ndodhur në rrjetet sociale me pankarta, me Adnan thuaj po. Është drejt ky presion në fund-fundit, pasi kemi shumë lojtar. Nuk ka qenë presion negativ, shumë lojtar që zgjedhin një kombëtar tjetër. Absolutisht po, nuk ka qenë presion negativist, pozitivist në një mënyrë apo në një tjetër. Ndoshta unë mendoj që ka pasur presion negativ se pasi ka dalë si traktar. Kjo lloj gjëje e ka bërë domethënë babain e futbollistit që të mos japin një
një vendim të menjëhershëm. Edhe unë e kam pas atë idenë, domethënë që Janusaj nuk do zgjidhet në Shqipëri, sepse nuk e lidh asnjë gjë me Shqipërinë. E ka më kollaj zgjidhin Kosovën sa zgjidhin Shqipërinë, në një mënyrë apo në një tjetër. Ai ka zgjedhur Belgjikën dhe kjo është krejt normale për kushtet në të cilat ndodhet ai personalisht, sepse fund fundit ka lindur në Bruxelles, është afirmuar aty, paçka se vjen rrjedh nga një familje kosovare, kështu që zgjedhja e tij është logjike deri diku. Ajo të cilën unë nuk e kam pas pëlqyer është fakti domethënë që babai i tij, i cili është bëruan dhe rolin e menaxherit, ka bërë në një mënyrë apo në një tjetër atë rolin e atij personi domethënë nuk po duhet përdor një fjalë shumë të keqe, matufit, sepse nuk ka dashur që edhe një herë vetëm të paktën të respektoj trajnerin e kombëtarëve shqiptarë ose federatën shqiptare të futbollit, po të paktën trajnerin. Sa ndikojnë nuk ndikojnë menaxherët e lojtarët. Ndikojnë shumë, sidomos kur menaxheri është babai. Ndikojnë jashtëzakonisht shumë, sepse ka pas raste edhe të lojtarëve që sot mbrojnë gjyrat e kombëtarës shqiptare të cilët nuk u afruan që në fillim. Ata dhe nuk rastin e mërgim Mavrë. Ndoshta dhe s'kan dashur, ha, ose ndoshta ka menduar domethënë që do kenë një në të ardhmen më të mirë mërgim Mavrë, për shembull, realisht mendonte se mund të ishte një lojtar që mund të luante me Gjermani dhe kur e pa që nuk mundet të kishte një karrierë me ta, atë është pranoi. Po shiko, për të kthyer sa të pak, a di se sa ndikon te Janusaj menaxhmenti? Aq shumë sa që ai shumë pak ditë përpara se të merrte vendimin, ka nënshkruar një kontratë me një kompani për të drejtat e imazhit, e cila në ta shkuarën ka pasur një kontratë me David Beckham, çka tregon domethënë që dhe këta menaxherët, dhe këto kompanitë, këto që rregullojnë imazhin e një futbollisti, se një futbollist nuk është thjesht ai që del në fushë dhe bën, është dhe imazh në një mënyrë apo në një tjetër për gjithçka, shet dhe produkt në vetvete. Atëherë dhe këta absolutisht kanë ndikuar, domethënë që ai të zgjidhë midis Anglisë dhe Belgjikës, sesa midis Kosovës dhe Shqipërisë. Leonard, pse ka pasur kaq impakt negativ? Pse ka pas kaq impakt negativ? Janusaj, ne kemi pas shumë talente të tjera që kanë zgjedhur kombëtarë të tjera. Një nacionalizëm të smur. Absolutisht e them me bindje këtë pjesë. Ne tregojmë nacionalist, patriot, atë kur nuk duhet. Nuk do të thotë domethënë që ti thua se Janusaj të hajde ti dhe po nuk e këtu jetë. Kemi lojtar pafund të Zvicrës, që nga Zvicra kombëtarja e Zvicrës apo shpresa të jetë rrethatar. 17 vjeçarë të gjithë. Kjo është tamam nacionalizëm i smur. Në gjykimin tim nuk duhet të kishte një lloj afrimi i Shqipërisë ndaj këtij lojtari në këtë mënyrë. Fut funi ta bërë zgjedhjen e vet, nuk ka asnjë lloj detyrimi ndaj nesh. Zero. Ka lindur Kosovë, Kosova është shtet vetë, nuk i përket Shqipërisë. Neve nuk e ngulimi si akoma në kohë. Ne mendojmë dhe themi domethënë dhe flasim sikur Kosovën e kemi, domethënë sikur Kosova është dursi. Një rast ka qenë edhe për shqiptarët e Zvicrës. Absolutisht po, nëse ata kanë dashur, shiko, të gjithë lojtarët kosovarë që kanë ardhur luajë për kombëtarin e Shqipërisë kanë dashur dhe e kanë përdorur si kombëtarin e Shqipërisë si trampolin. Nuk është se kemi shkuar neve dhe ata na kanë bërë një derë të madh. Harrojeni, edhe Lorik Cana, që ka ardhur dhe sot është kapiteni i Shqipërisë, po do t'rregoj diçka. 2003-ën kur ka ardhur te Shqipëria, nuk ka pranuar të luajë me ekipin Shpresa. Ka thënë ose vi, i ka thënë ose vi me kombëtarin ose s'vi fare. Pra dhe ky që sot është kapiteni kombëtar shqiptar, dikur ka vënë kushte. Marim Vlezri Xhaka. Njëri i Zvicrës, tjetri nuk gjeti vend. Në Zvicër është këtu me kombëtarin shqiptar. Ne jemi zgjedhje dytë, mos qofsha e tretë, mos qofshin tre. Sepse ndryshe, pse Shkodran Mustafi, një lojtar 22 vjeç, 23 vjeç, që luan që është nga Gostivari i Maqedonisë, preferon nga kombëtarja e Gjermanisë për para Shqipërisë. Në fund fundit, asë Gjermania nuk fiton para, po fiton imazh. Pyetja e fundit, pasi për efekt kohë duhet ta mbyllim. Leonard, me këdo jemi kur të zhvillohet të takimi Belgjik-Zvicër? Me Shaqirin apo me Janusaj? Unë do shikoj ndeshjen, nuk jam asë njerin. Mirë, nuk mbetet gjithë tjetër, vetëm të falenderoj për gjithë analizën e sotme në studio. Faleminderit dhe juve. Të nderuar miq, kemi përfunduar këtu, mirë takofshim javën e ardhshme.